Når så trin på kan snime det er kriminelle ordinært. Nå så så kan bokke ind på Schengen og rejse nationale nok nuk është puna jona, policia i ka mandatin, do më thonë, e ka trajnimet, i ka mjetet, i ka gjitha për me zbatu ligje. Po nuk janë të zakonshme, sepse dije që në veri aty është një situatë pak ma atencionume në me nacionaliteteve, dhe më ndohet me transportu për Serbia, si ko atje ka nuk funksionan ligje. Mirë po, institucionet janë. Pastaj është pushteti që duhet me zbatu ligjen, dhe më thonë policia masaksisht, mirë po edhe politika që shë organizohen për me zbatu ligjen dhe me pasale ligjë.